Media e pa kontroluar e mbeturinave, e krimi, deponimeve ilegale, janë bërë kërcënimi madh për natyron dhe rrezik për shëndetin publik. E tillë është edhe deponia ilegale në afërsitë të fshatit Trut të Prishtinës. Kjo shpamja që shpesh e sheh Sherif Murtezi kur del jashtë shtëpisë. Pamje si kjo mund të shoh secili që kalon pran autostradës Ibrahim Rugova në afërsitë të fshatit Trut të Prishtinës. E me këtë gjendje të deponisë mbetjeve inerte, Murtezi thot se nuk po merret askush. Orën e kam këtu për bollë, kam betrinat jetë të hudë, për shdo ditë, ditë e natin të hudë betrinat, peshin një vetë që situata që shokhtu, mirë së shtesh, dyrë minë ambyllë edhe rrugën këtu, kërkosh s'po i ruën, kërkosh s'po ja përgjësi për këtë punë, se anë bërlogës për ditë po vjenë këtë pjesë këtu si peshin një vetë. Mbeturina në këtë zonë ka pothuajse në çdo cep të rrugëve. Kjo hapësirë për mbi 1 hektar është bërë vendi hedhjes së mbeturinave. Këtu mund të gjesh mbeturina të ndryshme, nga plastika e deri tek ato të ndërtimit. Kurse nga Komuna Prishtinës në një përgjigje me shkrim kanë bërë të ditur se Drejtoria e Inspeksionit ka hartuar një plan lidhur me inspektimin e deponive ilegale dhe shumë shpejt do të filloj edhe me këtë zonë për t'i ndalur këto veprime.